Kosovën është folur edhe në Bundestagun Gjerman, nga aty deputeti i CDU-s Paul Zima, ku është përgjigjur përfaqësuesve të krau të djatë ekstrem, të cilët intervenimin e NATO-s në Kosovë kanë cilësuar si gabim të Gjermanisë. Zima ka thënë se Gjermania duhet të jetë falënderuese për ushtarët gjerman që kanë shpëtuar jetra të shqiptarëve të Kosovës. E ndjekim deklaratën e tij. Para se të vijë tek neni, të cilin e paraqiti AFD, duhet të kthehem edhe një herë tek një pikë të cilën nuk dua ta lë pa përmendur. Doktor Gisi, ju këtu keni folur për ndërhyrjen ushtarake të Bundeswehrit ton jashtë shtetit. Ju keni thënë se ndërhyrja në Kosovë në vitin 1999 ishte një gabim i yni. Tani, edhe partia juaj po thotë që ke pasur të drejtë. Zonja dhe zotrinj, normalisht nuk duhet të kacafytemi në këtë pikë. Ishte një gjenocid i pabesueshëm. Ishte dhunë mbi popullin e Kosovës, dhe atëherë SPD dhe të gjelbrit e kanë marrë iniciativën përmes të cilës e kemi mbështetur edhe ne si CDU. Unë mendoj se ne duhet të jemi falënderues për ushtarët tonë, të cilët kanë shpëtuar atë shumë jetra të shqiptarëve të Kosovës në vitin 1999.